Mirëmbrëma zonja dhe zotërinj, jemi së bashku në edicionin qendror informativ këtu në kanalin 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Prokuroria e përgjithshme letër ambasadës amerikane në Tiranë për Tom Doshi, na jepni fakte që keni kundër kreut të Partisë Socialdemokrate. Rama Sulmon Bashën nga Lezhë kërkon nuse për Berishën, Metë dhe Kryemadhin. Kreu i PD-s premton në fier ulit të taksave dhe çmimit të energjisë. Specialet arrestojnë edhe rojen e të fortit të Elbasanit, dalin pamje të operacionit, gjenden armë, radio dhe uniforma policie në banesën e Ardian Çapjas. Publikohet raporti i Transparency International për korrupsionin në Shqipëri, vihet në dukje mungesa e transparencës dhe korrupsionin në gjyqësor. Vjojmë më gjerësisht me edicionin informativ. Prokuroria e përgjithshme i kërkon zyrtarisht ambasadës amerikane të dorëzojë informacionet që zotëron kundër Tom Doshit. Kjo kërkesë vjen pas këmbgulljes së vazhdueshme të Yuri Kim për përjashtimin e kreut të PSD-s nga gara e 25 prillit. Prokuroria e përgjithshme i ka kërkuar zyrtarisht informacion ambasadës amerikane në Tiranë në lidhje me kandidatin për deputet Tom Doshi. Kjo kërkesë e organit të akuzës vjen pas deklaratave të drejtë për drejta të diplomates Yuri Kim kundër Doshit, e cila i ka bërë thirrje klasës politike që të mos e lejojë të kandidojë në zgjedhjet e 25 prillit. Në letrën drejtuar ambasadës, prokuroria ka kërkuar të i vihen në dispozicion informacionet apo faktet që selia diplomatike amerikane ka kundër Tom Doshit. Departamenti i shtetit në prill të vitit 2018 e shpalli non grata duke i blokuar hyrje në shtetet e bashkuara Doshit dhe familjes së tij me akuzën e përfshirjes në korrupsion. Prokuroria e përgjithshme konfirmon se në barësi të përgjigjes nga ambasada do të vlerësohen edhe hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren. Diplomatja amerikane në Tiranë, Yuri Kim, ka kërkuar disa herë që organet e drejtësisë të hetojnë veprimtarinë e kryetarit të Partisë Socialdemokrate. Tom Doshi është një nga 28 kandidatët për të cilët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar verifikim nga organi qendror i akuzës. Edi Rama ka sulmuar rash për figurat kryesore të koalicionit qeverisës. Gjatë takimit elektoral në Lezhë, Rama kritikoi ekipin me të cilin ngarojnë demokratët. Kreu socialist hodhi poshtë akuzat e opozitës se po përdor vaksinimin për fushat, ndërsa tha se rivali i tij po i kthen takimet në vatra infektime. Kryeministri Edi Rama nga Lezhë ka shpjeguar se qeveria bëri detyrën duke siguruar në kohë vaksinat kundër koronavirusit. Shefi i qeverisë ka hedhur poshtë akuza se vaksinimi masiv po përdoret për fushat, duke akuzuar nga ana tjetër rivalin politik Basha se po i kthen takimet elektorale në vatra infeksioni. Sot ne bëjmë vaksinim masiv, ndërkohë që të tjerët akoma janë në fazën e disa dozave simbolike të vaksinimit. Dhe pse bëjmë këtë? Sepse ranë vaksinat nga qelli dhe ranë këtu në Shqipëri për fatin tonë? Apo e bëjmë këtë sepse ne e bëm planin në atë mënyrë që vaksinat vinin në të njëjtën kohë që përkon me fushatën zgjedhore? Jo, ne e bëjmë këtë sepse ne bëjmë detyrën tonë. Lideri i mazhorancës ka kritikuar programin e Partisë Demokratike duke mbrojtur qasjen e qeverisë ndaj biznesit. S'të pëlqej unë dhe jem e PD-n, tak, kaq, tak, edhe iki unë nga ekrani, del Luli. Shif Luli, por votën do të më japësh mua. Sepse taksën zero ta garanton kjo palë. Por për te i programit, Kryeministri Rama ka sulmuar rash për figurat kryesore të koalicionit opozitar. Luli është thjesht dhëndri që ka nisur për të bërë sikur do bëhet një dasëm. Nusja që kërkohet është Shqipëria. Dhe nuk kërkohet për Lulin, se Luli është i gjirua. Kërkohet për shkesët, për Saliun, për Ilirin dhe për Monikën. Shefi i qeverisë nuk ka lënë jashtë kritikave as ekipin demokrat të Lezhës. Po gjekmarkun për çfarë doni? Se mirë, hajde, një nga dy, njëri mark, tjetri gjekmark, dy mark, një. Po ky tjetri për çfarë do shkojë atje? Gjekmarku. Një lolo. Lideri i mazhorancës ka listuar punët që janë realizuar në 8 vite në qarkun e Lezhës, duke theksuar se mandati i tretë shërben për të gjitha ato projekte që janë ende në fazë realizimi.
Lulzim Basha deklaron se Partia Demokratike do të sjellë erën e ndryshimit nëse fiton në 25 prill. Lideri I opozitës ishte në Fier, ku së bashku me ekipin demokrat takoi qytetarë sipërmarrës të qytetit dhe naftëtar. PD synon që të ul taksat, çmimin e energjisë dhe të naftës për të dhënë frymarrje bizneseve. Lideri I opozitës Lulzim Basha ka takuar qytetarët e Fierit e së bashku me ekipin e Partisë Demokratike, u ka premtuar një politikë ndryshe nëse PD fiton zgjedhjet në 25 prill. Basha! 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 E ndryshimit! Po frym kudo në Shqipëri! E besa! Basha ka takuar sipërmarrës të këtij qyteti, duke u shpjeguar se Partia Demokratike synon që të ulë taksa, çmimin e energjisë dhe të naftës për t'i dhënë frymarrje bizneseve. Jeni mbajtur këto 8 vite të vështira, tani kemi 4 javë drejt 25 prillit, bëhemi bashk dhe gjëja e parë që do bëjmë është do të sjellim një klim të re për biznesin. Jo me fjalë, me uljen e çmimeve kryesore të naftës dhe energjisë. Më pas Basha shkoi në Ballsh ku bisedoi me naftëtarët. Gjatë këtij takimi, Basha u premtoi se do t'i jap fund abuzimeve me naftën, duke theksuar se çdo zyrtar që do të menaxhojë nesër këtë sektor do t'i nështrohet kontrolleve më të rrepta. Ata do të ballafaqohen me nivelin më të lartë kontrollit, qeveritar, parlamentar, prokurorial, policor, antimafia dhe sindikalist. Si një garanci që ata do të përfaqësojnë zyrtarin më transparent dhe më të ndershëm, duke qenë që do kenë në dorë vendime që kanë bëjnë me një nga pasuritë më të mëdha të vendit. Natyrisht përgjegjësinë dhe garancinë për këtë e marr unë sot përsipër. Ndërsa në Patos Basha takoi nënaj që kanë fëmijët në emigracion, të cilave u shpjegoi se rruga për të kthyer të rinj në Shqipëri është hapja e vendeve të reja të punës. Po që ndodh kjo, duhet e qeveria të bëjë dy gjëra. E para punës të krijojë kushtet që investitorët të vinë këtu. Dhe e dyta, të trajnojë rinin shqiptare. Për gjatë gjithë takimeve në qarkun e Fierit, lideri I opozitës Basha u bëri thirrje qytetarëve të dalin masivisht për të votuar ndryshimin në zgjedhjet e 25 prillit. Biznesi I vogël në kryeqytet nuk do të paguajë taks për hapësirën publike për 6 muajt e ardhshëm. Kryebashkiaku Velia I tha se propozimi I cili do të kalojë për miratim në Këshill synon të ndihmojë bizneset e prekura nga pandemia. Kryetari I Bashkisë së Tiranës dhe një herazi dhe një prej drejtuesve politik të qarku Tiranë, Erjon Velia, I ka vijuar prezantimin e kandidatëve për deputet të këtij qarku. Këtë herë ishte rada Najata Çomos, Fidel Yllit, Romina Kukos, Plarent Ndrecës, Arben Plumbit dhe Halit Valterit në turin e prezantimeve. Të gjashtë kandidatët, veç rrëfimit të eksperiencave personale në politik apo profesionet e tyre, u ndalën dhe tek sfidat e pas 25 prillit. Ndërkaq Velia njoftoi faljen e taksës së hapësirës për të gjithë biznesin e vogël. Po ju sjellim në Këshill një tjetër vendimarrje për të falur të gjitha taksat e hapësirës publike vendore për biznesin e vogël, sidomos industrinë e bareve, restoranteve që kanë qenë më të prekura prej rregullave të pandemisë. E kemi bërë për 6 muajt e parë. Kryetari I Bashkisë së Tiranës gjithashtu bërin të ditur se në projektin e rindërtimit të zonës së 5 majit janë shtuar dhe dy ura të reja, të cilat do ta lidhin atë zonë me Kamzën dhe Paskuqanin. Po ishin e parapunës. Monika, Kryemadhi akuzon Kryeministrin Rama se ka futur vendin në krizë. Si pas saj, qeveria ka dështuar në menaxhimin e situatës së pandemisë dhe atë të tërmetit. Gjatë takimeve me banorët të Kamzës, kryetarja e LSI premtoi se do të bëjë më shumë për zhvillimin e kësaj zone. Nga Kamza, kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi akuzoi Kryeministrin Rama se dështoi në menaxhimin e pandemisë së koronavirusit. Gjatë një takimi me mbështetës të LSI-s, Kryemadhi deklaroi se mira biznese janë mbyllur e familjat shqiptare kanë më të vështirë të përballojnë jetesën. Fakt dëgjojmë rëndom se si artikulohet dhe se si flitet që Shqipëria po buzqesh, por e vetmja buzqeshje që shikojmë, ne shikojmë vetëm ngërdhëshjen e kryeministrit tonë në maskën që ai vendos në fytyrë, sepse dhe vetë ai nuk është I lumtur dhe vetë ai nuk është I gëzuar për shkak të situatës që ka krijuar ai vet. Një kryeministër I cili ka qenë I paaft për të menaxhuar një Shqipëri në normalitet, por e futi në krizë dhe sot nuk normalisht do të jetë totalisht I paaft për të menaxhuar një situatë të tillë që është në një situatë pandemie apo dhe pas tërmetit. Kryemadhi theksoi se LSI do të bëjë më shumë për Kamzën, pasi ky qytet sipas saj nuk prodhon vetëm itingje, por edhe profesionistë që mund të japin kontribut në zhvillimin e tij. Edhe kur vim që ecim në
Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi ka delekuar te zëvendës ministri Besfort Lamallari kompetencat e tij derisa të përfundojnë zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Nga 23 marsi deri në 30 prill, zëvendës ministri Lamallari do të ushtrojë të gjitha detyrat që më parë kryente ministri Çuçi. Mësohet se arsyeja për delegimin e kompetencave është fushata zgjedhore. Çuçi është drejtues politik në qarkun e Gjirokastrës dhe për këtë arsye, Lamallari do të jetë përgjegjës për detyrat e përditshme të ministrisë së brendshme. Pas Ardian Çapjas, policia e Elbasanit ka vënë në pranga edhe rojen e tij. Ardi Çekan ishte në kërkim për një sër veprash penale, ndërsa rezulton edhe i dënuar me burg. Ndërkohë vijon puna për kapjen dhe arrestimin e 40 vjeçarit Florenc Çapja. Këto janë pamjet e operacionit të zhvilluar një ditë më parë në Elbasan, ku arrestua 53 vjeçari Ardian Çapja, një nga emrat më të njohur të botës së krimit. Në videon e shpërndar nga policia, shihen forca të rënea të cilat kanë rrethuar të gjithë kompleksin ku banon fisi Çapja, ndërsa kanë bërë të mundur prangosjen e Ardian Çapjas gjatë orëve të para të mëngjesit. Ky është momenti kur 53 vjeçari me pranga në duar dhe masa të shumta sigurie shoqërohet në komisariatin e policisë në Elbasan. Gjatë operacionit të koduar Krasta 2021, krahas armës së zjarrit tip Kalashnikov, u gjetën edhe 5 radio si dhe disa uniforma policie. Ndërkohë, veç Çapjas në pranga përfundoi dhe roja e tij, Ardi Çekani. Ai ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e ka dënuar me 1 vit e 6 muaj burg për veprat penale dhunë në familje, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik, si dhe veprime në kundërshtim me vendimin e gjykatës. Në momentin e kapjes, Ardi Çekanit u gjetë edhe një sasi e vogël lëndë narkotike e kanabis. Ndërkohë vazhdon puna edhe për kapjen e Florent Çapjas. Ardian Çapja dhe nipi i tij Florenci akuzohen se kanë qenë porositësit e vrasjes së babe Bir, Nezir dhe Gentian Beqirit në vitin 2012. Presidenti Ilir Meta ka kthyer për rishqyrtim në kuven ndryshimet për të disa të herë në ligjin për vettingu në polici, sipas të cilave ky proces pezullohej pa afat. Në argumentin shoqërues, kreu i shtetit shprehet se ndryshime kaq të shpeshta të ligjeve të tilla me kaq rëndësi ose tregojnë për gabime në hartimin e tij ose për një qëllim politik. Mospërcaktimi i kohës së mbylljes së procesit të vlerësimit kalimtar apo pezullimi pa afat krijon terren që të përdoret si një mekanizëm dëshkimor apo shantazhues për të gjithë strukturën policore, veçanërisht në një kohë kur kemi hyrë në fazën e fushatës zgjedhore, thuhet në argumentin e presidentit Meta. Raporti më i fundit për korrupsionin në Shqipëri tërheq vëmendjen te miratimi i ligjeve që favorizojnë individ dhe grupe të fuqishme. Transparency International vë në dukje mungesën e transparencës nga parlamenti dhe institucionet, si dhe korruptimin e sistemit gjyqësor. Një studim i Transparency International mbi korrupsionin në 12 vitet e fundit vëren se privatizimi i pronës publike dhe i shërbimeve në vendin tonë ka ndikuar ndjeshëm në këtë drejtim. Sipas zgjedhjeve, individ të fuqishëm, institucione, kompani, grupe brenda e jashtë vendit komplotojnë që politikat, mjedisi ligjor dhe ekonomia të shërbejnë intereseve të tyre private në dëm të publikut. Aty analizohen në detaje procese gjyqësore nga Gërdeci, Meta Prifti, Armo, Tom Doshi, Majlinda Andrea, Gjin Gjoni, tre inceneratorët, katër prokurimet e shëndetësisë, çështja Tahiri, Dako, Gjiknuri, Çez. Po ashtu renditen dhe shembuj ligjesh të dyshuara se u bën me porosi, si ligji special për teatrin, ligji për lojrat e fatit, ligji për koncensionet dhe PPP-t, apo mbi ofertat të pakërkuara për ndërtime aeroportesh, të cilat miratohen me shpejtësi dhe me mangësi nga parlamenti në mungesë të transparencës dhe konsultimeve publike. Një 27 vjeçar ka humbur jetën tragjikisht në një aksident pas ditën e kësaj të mërkure në Tiranë. Motori me të cilën ai udhëtonte është përplasur nga një automjet rreth orës 17:15 minuta në rrugën Bardhyl. 27 vjeçari është dërguar me urgjencë në spital, por nuk ka arritur të mbijetojë plagëve të shumta. Drejtuesi i makinës është shoqëruar në ambientet e policisë për të sqaruar rrethanat e aksidentit. Trembëdhjet shqiptar kanë përfunduar në prangat e policisë së Venecias për trafik kokaine. Aktiviteti i grupit kriminal u ndërpre nga një operacion i gjerë antidroge ku përfshin më shumë se 100 oficer policie. Shtetasit shqiptar ishin të regjistruar si punonjës në një biznes të ligjshëm të cilin e shfrytëzonin për të qarkulluar me lehtësi lëndë narkotike në kanalet veneciane.
Policia sekuestroi një sasi kokainë, ndërsa bëri të ditur se grupi kriminal funksiononte si një strukturë piramidale, i ndarë në detyra specifike dhe nivele të përgjegjësisë. Kuqezinjt do të përballen të mërkurën në mbrëmje me San Marino në ndeshjen e vlefshme për eliminatorët e botërorit 2022. Edhe pse me shumë mungesa për shkak të dëmtimeve dhe kartonëve, tekniku Edi Reja beson se do nxjerrë në fushë formacionin më të mirë. Përfaqësuesja Kuqezi përballet këtë të mërkurë me kundërshtarin më të dobët në letër, San Marino. Kuqezinjt udhëtuan mbrëmjen e së hënës për të kryer sot seancën e fundit stërvitore në prag të sfidës. Edhe pse përball një skuadre modeste, shqetësimi vetëm për teknikun italian mbeten mungesat. Deri më tani Kumbulla, Gjasula, Kamberi dhe Bajrami janë larguar nga grumbullimi, ndërsa ende në dyshim është Odise Roshi pas një dëmtimi muskular. Kam mundësi zgjedhje dhe do të luajnë lojtarët që janë gati. Nëse një lojtar nuk është gati, nuk mund ta vendos në presion dhe t'i ha probleme. Të gjithë kanë mundësi për të luajtur. Kam 23 lojtarë tek të cilët mund të mbështetem. Do të flas edhe me doktorin për të parë gjendjen e lojtarëve. Tekniku italian tha se edhe pse Kuqezinjt janë favorit, një si skuadër si San Marino nuk duhet nënvlerësuar. San Marino është një skuadër e organizuar, nuk i nënvlerësojmë. Duhet jemi të kujdesshëm. Unë mendoj se kemi shumë zgjidhje dhe mund t'ju them se në fushë do të futen lojtarët që janë më në formë. Modulin do e vendosim duke u bazuar te lojtarët. San Marino Shqipëri do të luhet këtë të mërkurë në orën 20:45 minuta dhe do të gjykohet nga arbitri norvegjez Kai Eriksten. Të nderuar teleshikues, kemi bërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.